çështja është zakonisht e rëndësishme. Cilat janë pikat që ju keni rënë dakord një mendje me Partinë Demokratike dhe me përfaqësuesit që janë në tryezën politike? A ju si aliat, a keni ndonjë kundërshtim me çfarë është diskutuar deri më tani? Çdo gjë që është çuar në tryezë është qëndrimi i opozitës bashkuar. Opozita e bashkuar ka përfaqësues të vet, nuk është përfaqësues i Partisë Demokratike, LSI-s apo i Partisë Republikane. Janë përfaqësues të opozitës, janë zgjedhur nga opozita dhe çdo qëndrim edhe propozime kanë koordinuar me opozitën. Është shumë e rëndësishme që shikojmë në çfarë realitet jemi. Nëse ne kërkojmë më tepër transparentë proces, kërkojmë që çmanget manipulimin proces dhe ka një reagim negativ nga ana e qeverisë, tregon që mungon vullneti për të pasur zgjedhje lira të ndershme. Nëse ne kërkojmë qeverisje kujdestare, si mirëkuptim politik për një kohë të gjatë, ndërmjet gjitha palëve për të garantuar standardet institucionale dhe europiane në procesin zgjedhor dhe nga qeveria ka refuzim, do të thotë që ka një vullnet për të ecur drejt manipulimit procesit zgjedhor. Dhe të gjitha këto janë shqetësime dhe preokupime që ne do të angazhohemi në diskutim reformën zgjedhore, por edhe me partnerët ndërkombëtar dhe qytetarët shqiptar. Ka pasur një kërkesë nga ana e aliatëve, zoti Mediu, për sa i përket një koalicioni brenda koalicionit për marrëveshje përpara zgjedhore. Është ende në fuqi? Po padyshim që është dhe kemi rënë dakord në parim edhe me zotin Basha dhe me përfaqësuesit e tjerë, do të shtrohet në tryezën e reformës zgjedhore, po e përsëris edhe një herë, nuk ka të bëjë me interes specifik të partive të vogla të quajtura të koalicionit, ka të bëjë me interes specifik që ka të bëjë me ndarjen e mandateve sipas votave që japin qytetarët shqiptar dhe krijimin e një marrëdhënie më të drejtë brenda koalicionit që e kanë shansin si të majtë dhe djathtë për të organizuar. Për sa i përket çështjes së sistemit, a ka pasur diskutime sot me zotin Basha? Mendoj që dhe zoti Basha dhe përfaqësues të tjerë të opozitës janë shprehur që janë për ndryshimin e sistemit. Për fatin e keq kemi një reagim negativ nga ana e Partisë Socialiste që duhet të ruajë jo vetëm sistemin, por dhe këtë situatë papranueshme ku nuk i jepet mundësia shqiptarëve që të votojnë si qytetarë që kanë të drejtën për të votuar dhe të vendosin kush është ardhmja e tyre. Ishte zoti Mediu, zoti Fatmir Mediu, kreu i Partisë Republikane, me të përfunduar takimin e nisur me zotin Basha, ku i fundit takoi aleatët sot, dha këtë prononcim për gazetarët. Shkoj sërish tek Partia Demokratike për të biseduar tani me kolegun tim Osman Stafa, i cili sigurisht ka ndjekur gjitha zhvillimet në Selin Blu. Përshëndetje Osman, veç gjithçka e u deklarua nga zoti Mediu, çfarë është konkluduar tjetër në këtë takim që zoti Basha ka zhvilluar sot me gjithë aleatët e vet? Tere Ola, përshëndetje, që prej orës 12:30 aleatët e Partisë Demokratike kanë ardhur në salinë e Partisë Demokratike për të zhvilluar një takim me kryetarin e Partisë Demokratike zoti Basha. Në fakt ka qenë një takim i thirrur dhe i kërkuar nga aleatët për t'u informuar rreth ecurisë për reformën zgjedhore të arritur pra deri tani, për atë se çfarë është propozuar, për çfarë palët kanë arritur marrëveshje dhe se çfarë pritet të ndodhë edhe në vazhdim. Nga ajo se çfarë kemi mësuar dhe nga burimet tona, shumicën pra e diskutimeve i ka cekur reforma zgjedhore, ka marrë reforma zgjedhore, siç e dim, kanë arritur disa marrëveshje sa i përket pra reformës zgjedhore, palët pra katërshja politike, por ndërkohë ka debate tjera pra sa i përket qeverisë tranzitore, sa i përket 100 ditë para zgjedhjeve, pra datës së zgjedhjeve të vendoset një polic pra i cili të jetë konsensual për drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, e po ashtu dhe identifikimi biometrik i cili ishte një problematikë që u has mbrëm për herë të parë, pra ku sipas opozitës së bashkuar nuk ka vullnet nga majoranca që në gjithë Shqipërinë të bëhet identifikimi biometrik i zgjedhësve. Sa i përket një ideje tjetër, pra ka qenë një sugjerim i aleatëve, ku aleatët e Partisë Demokratike kërkojnë që të formojnë një koalicion, pra janë partitë e vogla, të cilat kërkojnë të formojnë një koalicion dhe brenda koalicionit opozitar. Sipas tyre kjo është e nevojshme për shkak sepse partive të vogla me sistemin aktual që kemi u humbin votat dhe nuk mund të nxjerrin asnjë deputet. Dhe me këtë formë, pra me këtë lloj për llogaritje që ata kanë bërë me këtë lloj sistemi që ata kanë menduar, sipas tyre do të mund të nxjerrin deputetët që atyre me vot u takojnë. Ndërkohë sa i përket sistemit, është një tjetër kërkesë e aleatëve të Partisë Demokratike, duke qenë se partitë aleatët të opozitës së bashkuar me sistemin aktual, premisa që ata të nxjerrin deputet dhe të fitojnë një mandat deputeti janë shumë të pakta. Prandaj ata kërkojnë që të ketë një ndryshim të sistemit zgjedhor, pra listat e hapura janë ato më të preferuarat, por dhe ky në fakt është një sugjerim, pra siç e tha zoti Mediu, që të diskutohet në reformën zgjedhore, në tryezën e reformës zgjedhore, por sipas tyre nuk ka dakordsinë e majorancës për diskutuar një sistem të ri zgjedhor. E qartë, faleminderit Osman për gjitha aholësitë që ju përsollët në studio.
Faleminderit juve. Këto ishin zhvillimet nga...